Ky është një vend i rrethuar nga antikiteti, ku erat e ndryshimeve nuk ndalojnë asnjëherë. Mjafton të qëndrosh në fier, dhe gjatë vizitave për rreth do të kuptosh se lashtësia është e përfaqësuar gati plotësisht. Shëndrimet e një pasnjëshme dhe gjetja e gjurmëve të dikurshme janë ndjesia e përhershme e vendasve. Do të kthehesha këtu sa herë të ishte e mundur. Me një largësi nga Tirana, prej 113 kilometrash, në Fier mund të shkohet me rrugë automobilistike ose e kurudhore. Qyteti ka shërbyer si një nyje lidhse me pjesën qendrore, jugore dhe jugperëndimore të Shqipërisë. Kjo treve vendit ka qenë pozicion i favorshëm gjeografik që në burimet e hershme historike. Një arsye për të ardhur këtu, mbetet gjurma më e rëndësishme e qytetërimit të lashtë. Ajo është Apolonia, dhe ndodhet vetëm 12 kilometra larg Fierit. Ajo që ka kohët moderne na tregojnë sot mbi tokë, është vetëm 10% e qytetit të lashtë. Apolonia nuk mbetet në asnjë muaj të vitit pa vizitor. Në një pozicion mjaft të favorshëm të parkut kombëtar, ndodhet manastiri mesjetar. Ai përfshin në territorin e tij edhe kishën e Hyje Lindeses. Apolonin në një dimension tjetër mund ta shikoni këtu, brenda manastirit të saj. Sot ai është përshtatur në muze arkeologjik. Aty ekspozohen rreth 800 objekte, duke e bërë kështu një nga muzet më të pasur në Shqipëri. Objektet vinë nga Apolonia dhe tregojnë jetën qytetare dhe traditat kulturore të vendasve. Pasi ta vizitoni, do të kuptoni se qyteti ka qenë me një shije të hollë në artë. Pas një udhëtimi me makinë për të përshkruar 18 kilometra, mbërrim në Semër. Plazhi është rranor dhe deti i cekët për metra të tëra. Me një vijë bregdetare prej 3.5 kilometrash dhe një gjersi prej 2 kilometrash, plazhi njeh turistë shumë gjatë gjithë sezonit të verës. Në vitet e fundit, deti është afruar duke ngushtuar dukshëm vijën e bregut. Ky është një nga plazhet me një pyll të ruajtur mirë dhe shumë të dendur. Nëse do të bëni një shëtitje përgjatë bregut, panorama e pishave do t'ju shoqërojë. Lokalet janë të pakta dhe zona e plazhit i ka shpëtuar ndërtimeve. Shumë pranë qytetit Fierit, në hyrje të tij, pasi kalon Lushnjën, ndodhet manastiri Ardenicës. Shpesh do të dëgjoni vendasit ta pagëzojnë me emrin Kështjella e Myzeqes. Ajo është ngritur mbi kodrën më të lartë të Myzeqes, e cila është mbjell me qiparis. Manastiri është një objekt kulti i fesë ortodokse dhe është i banueshëm. Shumë pranë manastirit, kalon degëzimi jugor i rrugës antike Egnatia, që lidhte Romën në perëndim me Konstantinopolën në lindje. Ajo ka një vlerë të dyfisht për qytetarët, pasi besohet se Gjergj Kastrioti Skënderbeu, heroi kombëtar shqiptar, zgjodhi pikërisht këtë vend për ditën e tij të dasmës. Bylisi është një nga qendrat më të rëndësishme arkeologjike në teritorin e Shqipërisë. Nëse e krahasoj me Apolonin,
Butrintin, ose Durrësin, mbylisi nga numri i monumenteve të gërmuara dhe nga gjendja e ruajtjes së tyre, zë vendin e parë. Mbylisi zotron një hapësirë të madhe. Nga aty mund të shohësh gjysmën e territorit Shqipërisë. Teksa e vizitojmë, kuptojmë genialitetin e njerëzve të lashtë. Në kohë të kthjellët, të kap syri Janinën, Tomorin, detin Adriatik dhe fushën e Myzeqes. Ai ruhet mirë si rënoi, sepse nuk ka qenë i banuar në periudhat e vona. Një qytet mes antikitetit, me një udhë ndryshimi të shpejt, me siguri që do t'ju lërë mbres. Pikat e tij turistike janë të çmuara për të gjithë vendin. Nëse do të rini gjatë, mund të vizitoni të tjera vende antike, si Gurzeza dhe Nikaj. Por gjithashtu, do të mësoni shumë për kulturën dhe artin brenda tij. Me një transformim historik, plazhe dhe parqe historike, me një gjallëri që shpaloset gjithkund ku shkel, fieri mirëpret gjithkënd.